festa vazhdon me Klan Kosova. Me mbrëma shikues të Prive. Me 1 janar duke filluar nga ora 20:45, emisioni Prive sjell atmosferë festive për gjithë adhuruesit e showbizit shqiptar. Performanca nga yjet e momentit, kamera të fshehura. Intervista ekskluzive dhe shumë befasi të tjera do të mund t'i ndiqni vetëm tek ne. Prive vjen në natën e dytë të vitit të ri me një program të jashtëzakonshëm. Mos haroni, me 1 janar, Prive festive vetëm në Klan Kosova. Gëzuar të gjithëve.